Komisioni Qendror i Zgjedhjeve miratoi masat e shpërblimit për zgjedhjet e pjesshme që do mbahen në shtator. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve vendosi të caktojë masën e shpërblimit në vlerën 25.000 lekë për kryetarin dhe zëvendës kryetarin e KZS-s për periudhën nga momenti i konstituimit të KZS-s deri në shpalljen e rezultatit përfundimtar të zgjedhjeve. Pika 2. Të caktojë masën e shpërblimit në vlerën 20.000 lekë për anëtarët dhe sekretarin e KZS-s për periudhën nga momenti i konstituimit të KZS-s deri në shpalljen e rezultatit përfundimtar të zgjedhjeve. Pika 3. Të caktojë masën e shpërblimit në vlerën 4.000 lekë për kryetarin e KQV-s. Pika 4. Caktoj masën e shpërblimit në vlerën 3.500 lekë për anëtarët dhe sekretarin e KQV-s. Pika 5. Të caktoj masën e shpërblimit në vlerën 5.000 lekë për anëtarët e grupit të numërimit. Kush është dakord me aktin? 4 vota pro, miratohet. Zgjedhjet e pjesme që të zhvillohen për kryetar komune të datës 1 shtator të mbahen në dy komuna, përkatësisht Rrethina në qarkun e Shkodrës dhe Dardhës në qarkun e Korçës, ku Partia Socialiste dhe Lëvizja Socialiste për Integrim do të garojnë së bashku në siglën e aleancës ASHE, ndërsa Partia Demokratike nga ana tjetër do të garojë vetme.